Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur edhe sot në emisionin Flamingo. Jemi këtu si çdo ditë nga e hëna në të premte në orën 6 për të folur për lajmet më interesante nga showbizi shqiptar, botror dhe jo vetëm. Kjo është puntata e fundit e këtij muaji, pra 30 nëntor dhe le ta mbyllim me një atmosferë sa më pozitive të mundshme për t'ja lënë më pas vendin festave të fundvitit, pra të dhjetorit. Edhe për sot kemi përzgjedhur tematika dhe personazhet më interesante për ju, për t'ju zbukuruar dhe për t'ju vënë më shumë motivim në këtë pasdite nëntori, fund nëntori. Dhe mes të tjerave do të flasim për Sara Berisha, do të flasim për Big Basta, për Alban Skënderë dhe shumë personazhe të tjerë, por për të mësuar më shumë, duhet të qëndroni me ne, prandaj mos u largoni. Fillojmë njëherë me lajmet. Hakerat shqiptar kanë bërë sulmin e radhës, por le të themi që ka qenë një sulm pozitiv, sepse ka qenë në kuadrin e festave të nëntorit dhe për të shprehur, le të themi, patriotizmin e tyre. Çfarë ka ndodhur? Hakerat shqiptar, një grup shumë fuqishëm faktikisht, kanë hakeruar një faqen zyrtare të Federatës Botërore të Tenisit, ku ajo zyrtarisht kishte publikuar foton e tenistit Serb Novak Djokovic dhe kanë zvendësuar me flamurin autokton. E mbaj mend të gjithë Sara Shumënd, flamurin autoktonus me hartën e Shqipërisë etnike, që shkaktoi debatin e madh ndeshjen Shqipëri-Serbi të realizuar nga Ballist Morina, për të cilin do të na flas pak më pas Sara me më shumë detaje. Ky personazh edhe ka komentuar në postin e faqes në fjalë. Faqa zyrtare, pra ATP, ka reaguar me njëherë ndaj këti sulmi, pra e kanë hequr me njëherë foton, por ka qënë tani më vonë, sepse gjithë komentuesit shqiptar, adhuruesit dhe adetarës shqiptar, kanë mundur të komentojnë. Këto sulmet online, Sara, edhe qeveria shqiptare ka rënpre disa sul hakerave iranian në Mosgaboj, pra serveri i qeverisë shqiptare, Elbenia në Mosgaboj, pra janë gjëra që ndodhin, ndonjëherë bëhen për sulme patriotike, si në këtë rast, pra nuk ka pasur asnjë qëllim të keq, thjesht për të promovuar Shqipërinë. Edhe faqja e Google Sara, sepse unë e vura re dje, në 28 nëntor ishte logoja e Shqipërisë. Pra të themi këto raste nuk janë raste negative, por e mbaj mend shumë mirë që flamuri autoktonus shkaktoj një bujtja zakonshme, por ti do të najapësh më shumë detaje për këta. Si që the dhe ti, Fimi, është të bërë një sul nga hakerat shqiptar drejt faqes të përmëndur, me gjitha të një nga komentet ka qenë dhe aji vet ideuesit të këti flamuri, pra nga Ballist Morina. Aji ka thënë një lumë djema, po i shërbeni kombit. Në një farë mënyrë ishtë një kunj për kombet e tjera që dihet ana historike, por me gjitha të, Ballist Morina nuk është se ka treguar në një shenjë urejtje gjatë gjithkohës, aji ka qenë thjesht në mbrojtje të vendit të ti, edhe pse ka pasur shumë polemika në lidhje me të. Si që the dhe ti, është hequr në mënyrë të mënjershme nga ATP si postim dhe është rregulluar çdo gjë ka vajtur në vendin e vet. Megjithatë, nuk është gjë e mirë që të përfshihen njerëz në krime kibernetike të rënda, por rasti në fjalë ishte thjesht promovim i Shqipërisë. Kemi folur gjatë në emision në lidhje me dedikimet që prindrit ju bëjnë fëmijëve dhe do të rikthehemi edhe një herë në këtë temë, sepse në fund fundit është një nga temat më të bukura që personalisht më pëlqen që të trajtoj. Në këtë rast do të flasim për Alban Skënderaj, i cili i ka dedikuar vajzës së tij një urim në rrjetet sociale, duke kujtuar kështu edhe pavarësinë e Shqipërisë, sepse vajza e Albanit ka lindur në datën 28. Çfarë koincidencë e bukur. Sidomos fakti që Albani është blonjat. Po, normalisht kjo është një koincidencë shumë e bukur. Ai ka ndarë me ndjekësit e tij një foto nga viti 2018 ku vajza e tij ishte 3 vjeç. Dhe ai thotë se ishte si sot mëngjes në 28 nëntor të 2018-s kur ajo bëri 3 vjeç dhe po festonin bashk ditëlindjen dhe festën e flamurit në një.
Sepse personat që i kanë ditëlindjet në data festash, historike ose festash, kanë një lloj, po, bëjnë dy gëzime, kanë një lloj avantazhi ose disavantazhi që vendin si të donim. Albania vazhdon urimin e tij duke thënë që ti bëhesh sot 8 vjeç dhe unë nostalgjik reflektoj për kohën që si një përplasje që pallash kalon pa u ndjerë dhe pa u kuptuar. Ai gjithashtu e uron që të jetoj me vetdije në çdo sekond, çdo minutë, çdo ditë, muaj dhe vit të jetës së saj, duke qenë aty dorë për dore apo në sfond duke e parë si rritet. Dhe sigurisht nuk kanë munguar në postimin e tij dedikimin dhe urimet për festën e flamurit, dhe ai ka vazhduar duke thënë: Gëzuar festën e flamurit mish, uroj të nderojmë Shqipërinë e të jemi shtetas të denjë, duke u përkujdesur për të, ashtu siç ajo na nderon me historinë e pasur dhe bukuritë e saj. Siç e tham, është pakës e bukur, Sara, nuk e dim është fat ose është një fat i keq, kur ke ditëlindje në festa historike, për shembull në Krishtlindje, bëhet ajo batuta që ta persona marrë një dhuratë, pra për të dyja, ndryshe nga ne që marrë një për ditëlindje dhe për Krishtlindje. Por rasti më unik, Sara, janë personat që kanë lindur në 29 shkurt, që është një datë që ndodh vetëm një herë. Zakonisht e festojnë në 1 mars ata lloj personash, sepse kam njohje të tilla. Okej, pra nuk që kanë aq të rrallë sa unë mendoja. Nuk gjelet pa ditëlindje. Okej, nuk janë aq të rrallë sa unë mendoja. Për sa i përket Alban Skëndera, një prej shfaqjeve të tij në ekran ka qenë i ftuar në një mbrëmje të Dancing with the Stars, ka qenë puntata e dedikuar ekskluzivisht karrierës së tij. Pra artistat dhe balerinët kanë kënduar secili nga një këngë të artistit. Sigurisht jemi mësuar edhe si në rastin e Elvana Gjatës, ai ka qenë shumë pozitiv, ka dhënë 9 dhe 10 zakonisht. Ka një karrierë shumë të gjatë, ka filluar në Top Fest me çmime të para, bashkëpunime të mrekullueshme me emrat më të mëdhenj të showbizit shqiptar, me bashkëshorten e tij, me Mirjam Canin, dhe është një nga aktor, një nga këngëtarët dhe një nga këngëtarët më të mirë, Sara, që kemi aktualisht, kështu që urojmë, i bëjmë urimet më të përzemërta vajzës së tij Amelie dhe urime dhe presim sa më shumë hite të reja nga Alban Skënderaj. Tani është momenti i rrjeteve sociale dhe një prej vajzave blogereve shqiptare më të ndjekura aty, pra në Instagram, bëhet fjalë për Sara Berishën, e cila ka publikuar një Q&A në Instagramin e saj me pyetje nga fansat e saj. Dhe ajo ka thënë që një nga pyetjet më të shpeshta që i drejtojnë fansat dhe që deri diku është duke stresuar vajzën, sepse është një pyetje që a bëjnë në mënyrë të vazhdueshme, pra cili qytet do zgjidhe për të jetuar, pra Tiranën, ku ajo jeton aktualisht dhe kalon pjesën më të madhe të jetës së saj, apo Prishtinën, vend ku jeton partneri i saj, DJ PM. Sigurisht Sara është përgjigjur që lidhjet në distancë kanë ato rrezikshet, kanë vështirësitë e tyre, por kur dashuria është e vërtetë, gjendet gjithmonë një zgjidhje dhe njerëzit, pavarësisht angazhimeve, pavarësisht lidhjeve familjare, punës që kanë në qytetin e tyre të lindjes, nëse dy njerëz duan, e gjejnë gjithmonë mundësinë për të bashkuar dhe për të qenë bashkë. Pra të themi, gjithë arsyet e tjera Sara janë vetëm justifikime. Kjo është një dyshe goxha që ka dalë nga një reality show, por me sa duket pak kam pasur këmën e mbarë Sara, sepse ka dalë edhe qytet tjerë, më i fundi Luizi me Kjarë, tek i cili shumë personazhe i ishin skeptik, por fakti që ata janë edhe bashkë, së shpejti do bëhen prindër, është vërtetimi që edhe në le të themi në ambientet e reality show, ku mendohet se bëhet gjithçka vetëm për kamerat, për show, për famë, për para, u bëka edhe në emër të dashurisë. Siç e the dhe ti, çifti është i dalë nga Big Brother VIP 1, pra le të themi kanë rreth një vit ose një vit e gjysmë së bashku, pra është një kohë e konsiderueshme sidomos për një çift. Gjatë saj kohë në fakt çifti tjetër bëri dhe fëmijë, po flas për Dax dhe Angel. Në fakt të njëjtën dileme kanë pasur dhe ata të dy, sepse pak a shumë situata ishte e njëjtë, një vajzë që jetonte në Shqipëri dhe një djalë që jetonte në Kosovë, por Angel e ka lënë pothuajse plotësisht Shqipërinë për të zhvendosur në Prishtinë. Tashi do të shohim dhe vendimin e Sarës, pra nëse Sara do të jetë atje apo do të vazhdojë dhe projektet e saj në Shqipëri, sepse ajo sapo është shkëputur në fakt nga një projekt që ka pasur projektin Kosherja, ka qenë prezantuese në një emision humori, pra Sara nuk është se e ka lënë karrierën e saj totalisht pas dore si Angel. Megjithatë, shpresojmë që të dyja vajzat të shikojmë sa më shpejt në ekran, sepse DJ-t, pra partnerët e tyre, po vazhdojnë jetën e tyre dhe po na mahnisin në përklabe.
Por le të themi Sara në rasin e Sarës, sepse ata shëtetuar nuk ka të kanë fund, Sara Hoxha dhe shumë Sara të tjera, nuk mbaroni ju Sara Sara, na përndiqni kudo. Për Sarën, le të themi, ky dualiteti dhe zgjedhja mes Tiranës dhe Prishtinës që ka një stres, por në njerëz dhe bekim, Sara, kur ke le të kenë dy shtëpi, ke mundësi zgjedhje, unë personalisht e kam vizituar Kosovën, po jo mjaftueshëm, pra nuk e njoh për shkakun konkretisht Prishtinën, do të doja të njeha jetën e natës, do shta edhe të jetoja, të mësoja atë slengun prishtinali, dhe jam shumë kurios faktikisht, Kosovare, Sara, ka një lloj dashurie të veçantë ndaj ne shqiptarëve të Shqipërisë, nga gjua jonë. Pra janë shumë mirëpritës. Unë do të doja shumë të kisha të njëjtën hall të Sarës, pra të kisha mundësi të jetoja, të punoja, të udhëtoja në vende të ndryshme dhe të isha në këtë dilemë cilin qytet të zgjedh. Arti shqiptar është në zi, sepse një prej ikonave të komedisë dhe të artit shqiptar, Zev Deda, është ndarë nga jeta vetëm pak ditë më parë. Kjo ka qenë një humbje e madhe dhe ka tronditur opinionin publik shqiptar dhe sigurisht komunitetin e artistëve, të cilët Sara kanë qenë të panumërt, pra në Teatrin Migjeni në Shkodër, ku janë zhvilluar omazhet artist nga më të mëdhenjt dhe deri edhe personazhet e rinj, pra ai ka gëzuar një dashuri dhe respekt nga të gjitha brezat, sigurisht një dashuri dhe respekt i merituar dhe i fituar prej vitesh. Ai ka punuar për më se 40 vjet në Teatrin Migjeni, pra në qytetin e tij të lindjes, or kudo. Dhe me humorin e tij karakteristik, ai është njohur edhe si Charlie Chaplin i Shqipërisë. Dhe sigurisht, fjalimi që ka lënë më shumë bresa, ka qenë ai djali të tij, Julian Deda, i cili e njohim të gjithë ka trashëguar deri diku talentin, pra humorin e babait të tij, dhe i ka mahnitur të gjithë, i ka prekur pjesëmarrësit në omazhet e bërë për këtë figurë ikonike, duke kërkuar në fund të fjalimit të tij një duar trokitje, sepse ai ka thënë kjo ka qenë shtëpia e dytë e Zev Dedës, sepse ka kaluar 40 vite të jetës së tij në Teatrin Migjeni dhe ka kërkuar një duar trokitje të fundit në emër të babait të tij. Sigurisht ai ka bërë edhe një postim disa ditë më pas për babain e tij të ndjer, ku ka përmendur faktin që i mungonin bisedat me babain e tij, këshillat që ai jepte, batutat e tij dhe energjia e jashtëzakonshme, por dhe gjithashtu Sara shëtitje që a i bënte me babajnë e ti, pra e kishte gati si shok, i kërkonte këshilla për programet, a i e këshillonte, pra ishte një miku i ti më i mirë, le të themi, dhe sigurisht a i ka thënë dhe ka ndjarë me ndjekësit sensacionin dhe ndjesin që falenderoj gjithë shqiptarët, se Zev Deda nuk ka qënë vetëm babaj i ti ose antari familjes e ti, por i gjithë shqiptarëve, dhe këte ka ndjerë nga mesajet e ngushëllimi që i ka nadhur nga të gjithë shqiptarët kudo në botë, pra ai në këtë moment të dhimbshëm dhe shumë të vështirë, nuk është ndjerë vetëm. Sigurisht që është një nga ikonat dhe do të mbetet gjatë gjithë kohës ikone humorit shqiptar, ai ka hedhur baza, si të thuash, në këtë lloj të artit në Shqipëri, sepse njihet nga të gjithë pavarësisht kohës ku ai ka qenë që nuk ka qenë aq kohë, le të themi, e lirë për të bërë artin tënd, prap ai ka dhënë maksimumin e tij edhe në kohën e demokracisë. Ka treguar personalitetin dhe talentin e tij. Patjetër, edhe gjatë kohës së demokracisë figura e Zev Dedës ka qenë gjatë gjithë kohës prezente, ka qenë edhe në emisione, madje ka aktuar edhe për krah të birit të tij në disa role, në disa skeqe shumë humoristike dhe sigurisht që besoj dhe ai vetë do donte që të kujtohej për pjesën e humorit dhe e gjithë Shqipëria të vazhdonte të qeshte me produktin që ai ka lënë ndër vite dhe të trashëgohet edhe në brezat e rinj ai lloj arti, sepse në fund fundit është një art me cilësi, është një art pa pjesën banale që është në ditët e sotme, është një art totalisht i pastër. Por për pjesën e të qeshur Sara, Jul Deda ka publikuar edhe një foto me maman dhe vllajën e tij e busqeshur dhe ai ka thënë bab, testamenti yt, amaneti yt, ne do ta mbajmë sepse na ke kërkuar që të na shohësh gjithmonë të lumtur. Dhe unë Sara jam deri diku dakord, sepse sigurisht momentet e ndarjes nga jeta të dashurve tan janë shumë të rënda,
por do njëherë ai vajtimi, ajo dhimbja nuk të çojnë askund, dhe do njëherë përgjigja me mirë është që t'i buskeshësh jetës. Ne në kulturën tonë, Sara, t'i edhi shumë mirë, kemi ato kulturën e mbatjes robave të zeza, për shumë ka të këngve të caktuar të vajtimi, ndoshta që në kulturat të tjera nuk janë, por ndoshta ka... janë më të zbeura. Janë më të zbeura deri diku, por sigurisht, unë mendoj, ajo që unë mendoj sinqerisht, Sara, është që ndonjëherë dhimbja nuk është se është domosdoshmëri duhet ta tregosh me veshjen apo me këngët e vajtimit. Dhimbja askush nuk e di dhimbjen që ti ke në zemër. Pra nuk është veshja ajo që tregon. Dhe gjëja më e mirë është që ne të bëjmë maksimumin për prinditan, për njerëzit që kemi afër, pra sigurisht ndaj prindërve, Sara, gjithë jetën ne do të ngelemi borxhli, pra sado që ne të bëjmë, kur nuk do të arrim ti shpërblejmë për atë që ata bëjnë për ne. Kjo është e pa diskutueshme, por në rastin e Zef Dedes, a i kishe një dashuri të jashtëzakonshme jo vetë nga familja e ti, por nga gjithë shqiptarët dhe komuniteti i artistëve. Edhe ne i shprehim gjithë mbushëllimet tona familjes dhe të gjithë atyre që e kishin për zemër. Kultura e podcasteve ka hyrë shumë thellë në Shqipëri kohët e fundit dhe duket se në këtë kulturë është bashkuar edhe Big Basta. Ai në episodin e parë të podcastit të tij Rap Shtet ka ftuar bashkëshorten e tij. Ka pasur dhe rap battles midis të dyve, pra freestyle, dhe duke ditur që Vesa nuk është shumë pjesë e kësaj bote, normalisht që ka shkaktuar shumë të qeshura. Madje duke folur në lidhje me pjesën e rapit, Vesa ka shqiptarizuar dhe një nga reperët më të mirë në botë, Kanye West, dhe emri i tij sipas Vesës është Gani West. Pra e ka kosovarizuar, Sara, sepse ky emër dhe në Shqipëri e kemi, por në Kosovë është pak më i përhapur. Ka qenë një dyshe, një emision, një puntat shumë interesante, sepse ata, Sara, janë partner, pra kanë realizuar shumë këngë bashkë, por janë partner edhe në jetë, pra kanë pasur atë lidhshmërinë dhe vibe-in shumë të bukur me njëri tjetrin. E kemi diskutuar, ata janë kthyer prej pak kohësh në Gazelanda e Re, një vend shumë i largët, dhe me sa duket, ky rikthim shumë i këndshëm i gjen të dy artistët me projekte të reja dhe jemi shumë të gëzuar për këtë pjesë. Dhe humori vazhdon, sepse Big Basta ka përmendur bashkë me Vesa, sepse ka qenë pranishme e Vesa, para disa vitesh ka qenë në koncertin e mbretit amerikan të hip-hopit Eminem, dhe sigurisht përpara se të hynin në koncert kanë telefonuar babain e Big Bastas, duke i thënë që janë në koncertin e Big Bastas. Dhe babai, me atë naivitetin e tij, i ka thënë, merr para se të shkosh në koncert, merr disket e këngëve të tua, tako e Eminemi dhe thuaj të lutem më lërë që të hapun koncertin tënë me këngët e mija. Dhe sigurisht, Big Basta ka thënë, unë i kam shpjeguar babai tim, jam përpjekur t'i shpjegoj që një nuk funksionon ashtu. Nuk funksionon ashtu, është më tepër një artist i atyre nivele, pra është pa mundur të kontaktosh direkt. Dhe ka thënë që me siguri ati ka qenë i mbushur plot me repisa të rinj si unë që kërkojnë famën, pra është shumë e vështirë të qash në ato nivele, pra i ka thënë pak e ze vështirë që babai im ta kupton të këtë që, dhe babai ka vazhduar me ato kritika, ti nuk përpiqet mjaftueshëm, duhet të përpiqesh më shumë, pa e kuptuar vështirësinë e bërjes së një karriere jashtë Sarajevës, sepse kemi parë shumë personazhe shqiptare, Elvana Gjata, Bleona Qereti, dhe nuk është Dafina Zeqiri, era i strefit, të cilat kanë tentuar ndërtimin në muzikën botërore, por të jemi të sinqertë, është pak e vështirë, është shumë e vështirë, Sara, sepse sigurisht janë vende me miliona, me talente të pafundme, kështu që përveç talentit duhet të kesh dhe një dozë shumë të madhe fati. Me qëra fjalat e fati, urojmë Big Bastës shumë suksese në projektin dhe në podcastin e tij të ri. Sigurisht ai në Mosgaboj është pjesë edhe e festivalit të fundvitit. Pra ju urojmë sukses e kësaj dysheje edhe në festivalin e fundvitit dhe pse jo të fitojnë një çmim të rëndësishëm aty. Bëritëm edhe sot në fund të programit, sigurisht e keni mësuar tani më shpreh në programin ton, gjërat e bukura përfundojnë shpejt. Ndonjëherë fillojnë përsëri, kështu që na ndihni edhe në ditët e tjera. Edhe sot kishim përzgjedhur tematikat më interesante për ju. Na vjen keq sepse ishte puntata e fundit për muajin nëntor, por do të nisim fuqishëm me datën 1 dhjetor. Prandaj na ndihni përsëri në ekranin Aventura TV dhe në rrjetet tona sociale.
Gjithashtu duam të falenderojmë edhe sponsorin ton General Chaniero do Travel. E gjeni edhe në website-in www.vietero.travel me biletat me çmimet më të lira për çdo destinacion që ju doni të vizitoni. Kaq ishte edhe emisioni jon për sot dhe shihemi sërish nesër. Mirupafshim.